Përshëndetje dhe mirë se vini. Ky është çasti i dur. Jemi drejt për së drejti nga ekrani i Radio Televizionit Publik Shqiptar në këtë ditë që shënon pikërisht një ditë para Krishtlindjeve. Sigurisht ne jemi këtu bashkë me të ftuarit e mi, të cilët më kanë nderuar sot, bashkë me Sergio Hajdinin dhe gjithë stafin tim, i cili në fakt ka patur një javë të ngarkuar me shumë punë, sepse sigurisht sa vjen fundi i vitit dhe gjërat gjithnjë më tepër bëhen më të vështira. Ka më tepër ngarkesë, këtu në televizion ka më tepër punë. Sigurisht përgatitemi gjithë për t'ju sjellë buqeta sa më të bukura televizive në mënyrë që ju të argëtoheni. Sergio, ç'kemi? Mirë shumë. Mirë shumë. Pas disa ditëve pak impenjative, me muzikë, me të ftuar. S'kemi pasur shumë rast të flasim këto ditë, sepse na kanë ardhur të ftuarit, na kanë zënë kohë, megjithatë kemi pasur muzikë shumë të bukur. Më ka frymëzuar në fakt kjo muzikë dhe sot, meqense kemi njëri shumë special që duam ta përshëndesim pak nga pianoja jon, po bashkë me gjithë ekipin atje lart. Me që s'kemi folur shumë këto ditë, s'kemi folur, s'kemi patur mundësi. Ajo ka qenë shumë e lodhur, ka patur shumë ngarkesë. Na kanë mbështetur në çdo hap, edhe me post festivalin. Do bëjmë një surprizë për regjisoren tonë Sara Jeupa, e kemi përshëndetje speciale. Deri në fund të këtij emisioni unë do bëj një duet, më duket, me Sergio. Do t'ja dalim. Gati? Malin kodër, tu i prek lullet gjithë me dorë, në një komsht më të bukur Shkodër, ty të gjeta lule borë. Por e plot, ty të kërkoj unë tash sa mot, tash sa mot unë ty të kërkoj, si me ty jetën të qoj. Eja, lule borë, se me ty do furkuror. Eja, lule borë, se me ty do furkuror. Se si mbusha mendjen vetes që unë ti të këndoj, por kjo ishte për ta përshëndetur pas një jave shumë të vështirë. Të gjithë ekipi në fakt Televizionit Publik Shqiptar, uroj mos ma merrni shumë seriozisht të punën e këngës, sepse tani në fakt do të ftoj një personazhe e cila do të këndoj vërtet. Do të këndoj vërtet ajo sepse është një njeri që vjen nga bota e muzikës dhe nuk ka frikë fare që të përballet me të në çdo moment, edhe me improvizime live si puna e këtij në emisionin ton Çasti i dur. Më pas do të bëjmë një bisedë të gjatë, por si fillim do ta ftoj pranë pianos Blerina Matraku. Përshëndetje Blerina. Përshëndetje dashur. Mirë se vjen. Nëse që kam këtu e jasia. Shumë mirë. Si ke qenë? Faleminderit që erdhe. Sapo të dëgjova dhe atje ti këndon shumë bukur. Dhe të mendosh që s'kishim bërë asnjë provë. Pikërisht. Kam pak vesh se kështu për të kënduar. Jo, po nëse ushtrohet. E në fund kam thënë unë do bëjmë album bashkë. Po dhe bashkë. Por me gjithë dëshirën time për të kënduar, me shumë, por shumë dashuri, lë vendin profesionistëve dhe momenteve shumë të bukura që më ka falur ky emision. E them gjithmonë, sjellja e Sergjios këtu bashkë me muzikën e tij na ka dhënë një dorë shumë të madhe për të patur muzikë të mirë, për të patur shije, për të patur njerëz të cilët nuk na kanë refuzuar, se e di që për ju këngëtarët gjithmonë thuhet na këndoj një këngë, dhe këtu ja kemi dalë, sjellni momente të veçanta. E di që ju përgatitët diçka kështu 1-2 minuta përpara se të hynim në transmetim. Në festave kemi qenë gjithkohës kur çfarë na vjen në mendje, hajde ta bëjmë dhe le të festojmë dhe të gëzojmë dhe super. Dhe rastësisht na erdhi diçka në mendje që shpresoj që publiku ta pëlqejë. Çfarë keni përgatitur për ne?
tjetër. Edhe diçka tjetër do ta këndosh tani apo do ta lëm diku për nga mesi i bisedës? Si do ti? Si do doj Sergio? Si do ti, Sergio? Më duket se do flasim. Okej. Flasim pak dhe do ta mbyllim pastaj prap me muzikë. Sepse në fakt sot Blerin e kemi ftuar për të folur pak për jetën e saj. Një jetë e cila në fakt dhimbjen e ka kthyer në forcë dhe në art. Dhe mua më pëlqejnë shumë njerëzit kurajos dhe ku më mirë se sa muzika mund të ngrejë shpirtrat edhe të shëroj shpirtrat në të njëjtën kohë. Faleminderit tash. Ne do të ndjekim një insert e do të më vonë me Blerinën për të biseduar me qetësi sot në këtë vigjilje Krishtlindjesh dhe për të thënë ato gjëra që ndoshta nuk i ka thënë më përpara, sepse ky mund të jetë çasti i dur. Le ta ndjekim. Do t'i lutem natës jo të bjerë, sytë tu dua t'i shoh dhe një herë, shpirti im pa ty nuk gjen më shërim. Që fëmijë, Blerina Matraku ka jetuar me muzikën brenda shpirtit të saj, edhe kur prindrit nuk e shihnin si rrugë profesionale. Në koncertet e pakta shkollore, ajo këndonte fshehurazi, duke ndjekur pasionin që askush nuk mund ta ndalte. Blerina ka performuar që në Top Fest 2005 dhe më pas në shumë festivale të njohura, si Kënga Magjike, Maratona e Këngës, Nata Franceze e Nokta Fest. Pas një pauze gati 14 vjeçare, ajo rikthehet fuqishëm me këngën Mama në Këngën Magjike 2025, duke treguar se dashuria për muzikën nuk shhuhet kurrë. Unë e ti mama, unë e ti mama, s'të lëkur mama, ja këtu mama. Unë e ti mama, unë e ti gjithmonë mama, mos një frik mama, ja këtu mama. Për të, çdo këngë është një pjesë e shpirtit, një mënyrë për të ndarë emocione, për të lidhur me njerëzit dhe për të jetuar pasionin që shoqëron që fëmijë. Mos kërko asgjë mundësi, të rikthehemi përsëri, me të thjesht tradhtaj, çdo durim ka një kufij, meriton as lam të mirë, e ke vështirë, ti provo një herë, të qëndrosh në vendin tim. Blerina, kaq vite në muzikë, kaq vite dedikuar këngës. Sot si do ta përkufizoje veten? Më tepër një grua apo një artiste? Një grua artiste. Më pëlqen shumë konotacioni grua, sepse është fjala që përkufizon një femër të fortë, sepse që kur lind dikush trishtohet kur lind një vajzë, pa e them në formën. Po ne shqiptarët e kemi zakon. 90% thonë që ka vajzë, do dojnë shumë, nuk e di pse. Nuk e di pse, sepse faktikisht shpirtrat janë lindin të njëjtë, të barabartë. Lufta nuk është e trupit, është e shpirtit, mendoj. Shiko, muzika jote në përgjithësi është përpjekur gjithmonë që të përsjellë emocionet forta. Ka qenë një zgjedhje personale, Blerina, kjo gjë, apo sepse le të themi që misioni i muzikës është të argëtoj dhe ka shumë njerëz të cilët bien rëndom në atë grackën e një muzike komerciale, muzike që jo domosdoshmërisht duhet përcjelli, do të themi, diçka të fortë. Sepse njerëzit sot duan sa më pak halle. Ndërsa ti e përpjekur që ti kesh të dyja, po s'e mos të parën pak më shumë. Sepse unë kam dashur të edukoj që në fëmijëri, që njeriu nuk është e thënë të flasi shumë, që të shprehet. Mund të jetë kënga një nga arsyet që unë kam folur nëpërmjet saj. Faktikisht mund të kisha bërë këngë të tipit edhe tregse. Asnjë këngë, asnjë muzikë nuk është e shëmtuar nëse bëhet me shumë dashuri, por kam dashur gjithmonë të flas diçka nëpërmjet këngëve të mia, sepse ta gjej dikush veten aty, të gjej dashurinë, të gjej një problem me të cilin mund ta nxjerrë nëpërmjet këngës, sepse gjërat që mbahen brenda gjithmonë të lodhin si qenie. Nuk të lën të formohesh dhe të japësh atë që duhet të japësh. Kështu që nëse dikush e gjen veten ke këngët e mia, pse jo? Ke folur ndonjëherë për fëmijërinë tënde në ndonjë emision? Kam folur pak, gjëra të vogla.
çfarë të shënjon më shumë nga familja? Nëse kthehesh pak në kohë dhe shkon ajo Blerina e vogël, ajo Blerina e cila sigurisht si gjitha ne vajzat ka një lidhje speciale me babain zakonisht. Nuk e di si është rasti jot, po duke më hamëndsuar. Që sigurisht sakrifikon shumë dhe pastaj kur rritet I dedikon edhe një këngë nënës, po jo babait. I është bërë dhe babait. I është bërë. Në 2011, po jo për babait. Por jo në një festival ka Po, qenë. në këngën magjike në 2011. Do me thënë e nisën me babin dhe pastaj një këngë për nënën, no? Këto mamat e shkreta. Kthehesh pak në fëmijëri për mua. Fëmijëria ime ka qenë pak a shumë në gjatë një lufte, nuk e di pse. Sepse ne jemi rritur në një qytet larg vend, domethënë jo larg vendindjes, larg njerëzve tanë të dashur që I kemi gjithë në Korçë, I kishim, se tani mund të kenë lëvizur. Dhe qyteti I Fushkryes ka qenë një shkollë për mua, po unë gjithmonë do të isha në rolin mbrojtës të shoqeve, në rolin mbrojtës të vëllait që kishim më të vogël. Nuk e di, kisha të kundrejt njerëzimit, nëse thoj diçka, domethënë do ta mbroja atë person ose një situatë ose një. Nuk e di pse kam pasur këtë. Ke qenë një luftarak protektive. Po. Edhe lojrat që zgjidhja ishin Çfarë lojra zgjidhje për shkak? shumë në një esej që unë kam bërë shoqes time të ngushtë, I thash më vjen keq që jemi kaq të ndryshme, nëse ti luaj me kukulla, unë luaja me revole. Ose nëse ti luaj me kukulla Barbie, unë luaja, domethënë loja shka që një lojë kështu me vetur, me sikur imagjinare. Ose nëse ti doje modelin e flokëve të kukullave Barbie, unë do doja Jeanne d'Arc, para luftare franceze, e cila preu flokët për të luftuar. Dhe jeta ime bëhet tillë, pa dashur. Pa dashur, në fakt, është sikur ti ta përgatisje veten për një luftë të vazhdueshme, e cila sigurisht nuk të vuri asnjëherë poshtë, sepse ti e pas ke nisur që në fëmijëri këtë ndjesinë e të qenit I fortë. Çuditërisht. Një krijesa që vogël isha një vajzë që me trup domethënë nuk është se u zhvillova shumë që të ndihesha unë një hero, apo që të ndihesha gjithmonë që duhet mbroja njerëzit, apo e çuditshme, ndoshta është ndjesia, prandaj njeriu duhet të flasë vazhdimisht që të nxjerrë në pa dhe atë që ka të vërë në art. Por janë ca ndjesi që ne lindim me to, dhe nuk e di pse. Babai jot ka qenë oficer. Po, ushtarak. Lëvizte shpesh ai, ishte me shërbime, ishte larg. Babai ka pasur një profesion të artillerisë së rënd, nga I cili unë mësoja shumë gjëra, se dhe kur hapte ato hartat në tavolinë, mënyra se si shkruante, mënyra se si projektonte, shumë bukur, shumë sakt, shumë qetë, shtruar. Dhe shikoja që I kisha hidhur, domethënë kam ca gjëra që I kam marrë nga ai, po lidhe me artin pastaj nuk e di se nga më erdhi që më shoqëronte gjatë gjithë kohës. E kam dëgjuar që nuk ka qenë fare dakord që ti të merresh me këngë. Absolutisht fare. Po nuk e di. Domethënë kishte preferuar më mirë atë gocën që luante me pistoleta ndonjë oficere në ushtri. Ndoshta, jo, babi më ka shtyr gjithmonë drejt frëngjishtes. Faktikisht e falenderoj se frëngjishtja sot mua më është dashur shumë. Dhe është babi që është bërë shkak që kam studiuar, ka qenë mësuesi I parë. Babi si frankofon që ishte, më filloi mësimet e para dhe kishte një aftësi të lindur të mësimdhënies. Që ma futin kokë se unë doja vetëm këngët. Si reagoi ai kur ti vendose që muzika do ishte 100% karriera jote dhe kur, siç edhe më the pak më parë, unë ngjita në festival për të dedikuar një këngë, një gjë që ai nuk e deshi për ty, por ja që si gjithë prindrit tanë detyrohen t'i pranojnë ato zgjedhjet tona. Prindrit faktikisht kanë pasur atë mënyrën e të edukuarit që të vrisnin me bukë. Nuk më kanë bërtitur ndonjëherë, vetëm se për një veprim, se për një vendim që merja, nëse nuk u pëlqente, serioziteti I tyre më mbyste më shumë se një dënim më I madh. Kështu që në formë indirekte, ata ma kanë shprehur që nuk u pëlqen, por më kanë lënë të lirë të bëj zgjedhjet e mia, pavarësisht se u ka pëlqyer apo jo. Shiko, unë kur më kanë pyetur në lidhje me babain tim dhe familjen time, se sigurisht janë të dy prindrit, kam thënë që gjë më e madhe që më kanë dhënë prindrit ka qenë pikërisht liria për të zgjedhur. Absolutisht. A vlen edhe për ty kjo gjë? Faktikisht kjo është një bekim që më ka ndodhur mua, sepse liri nuk ta merr kush, edhe nëse ti sepse liria është me mendimin. Por gjithsesi,
prindërit e mi s'm kanë penguar kur dhe kjo ka qenë fat për mua, që unë të bëja me të vërtet atë që duhet të bëja. Ashtu si erdha, ma të mendime nga kjo në këtë botë, do thëmë, nuk është shumë fat të kesh prindër që të lënë të jesh e lirë. Por që edhe të tregojnë se ku duhet, apo unë ka pasur fat. Edhe më bëhet shefi që dhe ti ke pasur të fat se e kupton. Po, shumë është e vërtet në fakt. Dhe unë them që 80%, 90% e asaj që jam sot jam fal edhe një bekimi shumë të madh të lirisë që për zgjedhjet e mia që prindrit e mi më kanë dhënë dhe që e vlerësoj shumë fort. Por prindrit e mi, ashtu si dhe ndoshta të tut, nuk kanë qenë fort të lumtur kur kanë parë zgjedhjet mia personale, të cilat asnjë prind nuk do t'i donte për fëmijën e tyre. Ti ke folur hapur për një moment të vështirë privat, të jetës private tënde, në një festival. Dhe sigurisht mendoj që prindrit janë ata që e ndjejnë më shumë atë dhimbje, atë pafuqi, atë dëshirën që kanë që të luajnë malet për të ndihmuar fëmijët e tyre, por megjithatë janë vetë ata që duhet ta ndihmojnë dhe ta shpëtojnë veten. Si ka qenë ky moment në jetën tënde, Blerina? Unë kam pasur disa momente të tilla, se e them këtë për shaka. Shumë. Çiko, ti ke folur hapur për një marrëdhënie të dhunshme e cila në fakt unë mendoj që do jenë guxim shumë të madh. Do jenë guxim shumë të madh sepse jeton në një realitet si Shqipëria. Sa po të dalësh nga kjo studio, dikush do të thotë, po pse e bërë edhe një herë, po pse e the edhe një herë, po pse? Sepse shqiptarët tentojnë t'i ndrydhin, t'i mbysin dhe t'i fusin poshtë të gjitha hallet që kanë dhe në dukjet janë shumë të lumtur. Por nëse unë dhe ti nuk flasim, atëherë asnjëri nga ato vajzat dhe gra që cilat janë në shtëpi dhe që e bojnë këtë gjë nuk do të flasin kur dhe nuk do të marrin guximin për të ikur. Sepse është misioni yt si artiste, imi si gazetare, të themi që gjëra të tilla mund të ndodhen dhe ti mund të kesh forcën për të dalë nga ato. Absolutisht. Faktikisht, në momentin që unë e thash këtë në festival, e thash në një emision para festivalit, unë mendova më pas dhe mos bëra gabim, sepse unë e kam mbajtur larg edhe familjen nga kjo gjë dhe më pas kur dola ndjeva një lloj oksigjeni, një lloj presioni, ajër që si një lloj çlirimi. Unë zakonisht i flas gjërat. I kam mbrojtur të tjerë, por nuk e kisha bërë këtë për veten. Sepse duke qenë artiste ti duhet të jesh shumë perfekte, duhet jo këtu, po jemi njerëz, situata të tilla ndodhin, dhe unë nuk e kisha kuptuar që isha pre e një marrëdhënie abuzive. Ka shumë marrëdhënie abuzive. E imja ishte marrëdhënie abuzive emocionale. Dhe shumë e keqe sa jo fizike. Po. Duke të cënuar personalitetin në sensin që nuk e bërë me këngën atë që duhesh bërë, nuk e arritur aty ku duhet, ke mbaruar një shkollë shumë të thjeshtë për një gjë çfarë ke bërë. Domethënë për çdo gjë, domethënë duhet të gjendë një minimizim. Pra, një marrëdhënie narciste, le të themi kështu. Ndoshta edhe toksike. Jo, më kese toksike, domethënë një marrëdhënie në të cilën nuk ishte vlerësim. Unë psikologjikisht, duke qenë se studioj meditim dhe psikologji vazhdim si stoicizëm, vetë si person nuk e kisha marrë shumë seriozisht, sepse mendoja që një njeri që sillet në këtë formë, edhe është e vërtet, psikologjikisht ai ka problemet me veten. Unë duke dashur ta ndihmoj, duke dashur që ta lë të çlirohet, duke dashur që ta lë të shpëtoj, ta përqafonte atë egocentrizëm që kishte brenda vetes, dhe ta linte pastaj më pas të shkonte, harrova që unë isha bërë një barierë. Dhe gjithë atë furi, negativiteti, e kishte shfryrë në mua dhe si pasojë e kisha përqafuar unë vetë. Nuk e kuptoja, derisa fillova të ndjeja të dridhura duarsh, në situatë të ndryshme kisha emocione, pasigurie të cilat nuk i kam pasur më parë. Pra kriza paniku, ankthi, situata të cilat... Po, paniku, po. Edhe kisha probleme dhe me frymëmarrjen dhe nuk e kisha kuptuar këtë gjë derisa e evidentova, se shumë e rëndësishme që të jesh shumë i fortë si karakter që për të përballuar çdo gjë, dhe duhet evidentuar në momentin që evidentohet, në momentin që edhe grave u bëj thirrje, që i kanë këto probleme me veten, duhet se s'mund të kuptojnë që nuk është vetëm dhuna fizike, është dhuna emocionale. Marrëdhëniet toksike janë, domethënë, edhe ajo është edhe më e keqe, ose
mund të them që janë të dyja të barazvleshme, do të them paralelisht të japin të njëjtat atë. Një ndër gjërat që ti ke thënë që të ka ardhur keq dhe të ka penalizuar në lidhje me këtë marrëdhënie ka qenë pamundësia për të bërë nënë, sepse kjo marrëdhënie ty të futi në disa situata me veten dhe sigurisht ishte e vështirë për ty që të realizoje një ëndër tënde. Sepse, do më thënë, situata u përkeqësua deri në atë pikë sa unë po kisha aq shumë probleme emocionale sa mund të kem kaluar në një atak paniku pa e kuptuar. Frymëria ime erdhi duke u rënduar, duke sa unë humba një gjë shumë të rëndësishme, fëmia që do vinte në jetë, nuk kam folur kurrë për këtë. Dhe aty i vura kapakun durimit, thash, gjithë ndihma që unë mundova ta jepja, më dëmtoi mua dhe krijesën që do vinte në jetë, kështu që në atë moment mendova dhe veprova. Bëra ndarjen, pavarësisht pasojave, dhe u betova që do flas për këtë gjë dhe do mundohem të mbroj çdo qenie femrore, qoftë edhe mashkullore, sepse ka femra që sillen keq me bashortet e tyre, duke i nënvlerësuar na duhet një shtëpi tjetër, shqipe çka ka bërë. Domethënë unë them për çdo krijesë, çdo qenie njerëzore që dhunohet emocionalisht, unë do ta mbështes dhe do ta bërtas hapur. Faleminderit shumë Blerin, që je kaq e drejtë për drejtë e kaq e sinqert. Uroj dhe shpresoj që këto mesazhe sot të shkojnë në veshin e duhur, sepse të gjitha ato nëna, vajza, gra, motra, gjithçka që ne kemi, jam e bindur që në momentet caktuara, por edhe siç e the ti, edhe pjesa tjetër e ajo e vëllezërve, e burrave, e gjithçkaje që na rrethon, duhet të jemi sa më pak egoist dhe sa më të dashur me njëri tjetrin. Shkojmë pak në muzikë, të lutem. Le t'i lëm pak gjërat e trishta dhe të flasim për Blerinën atë të talentuarën, atë që muzika e ka shenjuar në çdo aspekt të saj. Kush mendon që është kënga hit më e madhe e jotja, Blerina, e cila me të vërtet kudo që ti shkel sa hap gojen për të kënduar, të gjithë njerëzit e këndojnë atë? Në historinë e këngëve të mia nuk mund t'i cilësoja kënga hit, sepse dihet se kush ka bërë hitet. Sepse këngët e mia kanë pasur aq shumë dashuri brenda dhe përkujdesje nga të gjithë bashkëpunëtorët e mi. Domethënë veprat e mia janë krijuar si rritja e një fëmie, që do thotë nuk janë bërë aty për aty, edhe ka shumë përkujdesje, fshihen shumë muaj pune mbas një kënge. Por ajo që njerëzit ma duan dhe më njohin, më identifikojnë, është një këngë paka shumë jo popullore, me motive. Një këngë e kompozuar nga Adrian Hile, që titullohet Do të bëhem djalë. Këngë e cila më ka karakterizuar dhe njerëzit më identifikonin me atë këngë dhe vajzat sidomos e donin shumë. Ashtu. Shiko, Berin, muzika në përgjithësi është ushqim për shpirtin. Ti vetë, zakonisht unë nuk e di si funksionojnë këngëtarët. Kur zgjohet në mëngjes, këndon një këngë tënde apo vë diçka tjetër në mënyrë që të vish dhe të kesh ato ndjesitë e tua, kur hypën makinës, kur do të nisesh për diku, kur ke një gjendje shpirtërore dhe do t'i ngresh humorin vetes? Faktikisht çdo lloj dëgjimi që unë bëj është për të nxjerrë një mësim, për të bërë një projekt të ri, apo nuk jam çuar me këngët e mia asnjëherë përveç se me këngën Mama. Më ka ndodhur çuditërisht, nuk e di pse ajo këngë më mbeti në kokë që kur e krijuam në studio, që kur shumë këngë e dashur. Nuk edhe e falenderoj sepse Erken Syga është treguar shumë modest me orkestracionin e këngës për të nxjerrë në pa vlerën vokale ose ngjyrën e vokalit. Praktikisht unë dëgjoj muzikë medituese, meditative, dhe jo vetëm. Dëgjoj edhe, le të themi, kurrikula të ndryshme të pjesës fetare që kanë lidhje me muzikën hynore, pa e rënduar ato me perkusione apo. Dhe çfarë dëgjoj më shpesh, domethënë është edhe muzika franceze, që nuk e mohoj dot, por muzika shqiptare është aq e bukur dhe do doja ta sidhja vetëm me piano. Siç i bie Sergio. Shiko, më përmendë 2-3 herë meditimin. Kur fillove të meditosh dhe çfarë marrëdhënie ke ti me besimin, me fen?
Atëre, meditimin e kam filluar në formë të pandërgjeshme, që e vogël, sepse i vizualizoja gjërat. Dhe ajo që më thoshin mos e bëj, unë e vizualizoja dhe ajo realizoj. Qoftë skena, qoftë provimet, qoftë në çdo gjë unë e kam vizualizuar. Edhe problemet ndoshta mund t'i vizualizosh në njërë pa dashur. Kërështë në lidhje me fen, faktikisht i kam lexuar Bibël e Kur'an për të kuptuar që është një mesazh që nuk ja vlen ta dëgjosh sepse është Pra ti si e puna e besimit politikës. musliman. Unë jam e besimit perfekcionist, që do të thotë nuk ka fe të gabuar nëse ty të çon rreth një disipline apo rreth një le të themi rreth një vetë përmirësimi të vetes në mënyrë progresive. Sepse ti fillon për ditë lutesh, ti fillon për ditë praktikon gjëra vetëm të mira dhe si mund të jetë kjo, si mund të mos ta zbatosh. E kam nisur me fen kristiane, sigurisht, sepse ne Pra ti lutesh bën një syre, apo thjesht lutesh Zotit? unë bëj sure, por ideja është që nuk jam aq muslimane e thekur e lindur sepse thellë ne jemi rritur edhe në komunizëm ku ateizmi ishte pjesë por lidhe me Zotin e kam të shenjtë. Nuk do doja që të sillja do më duket sikur do i sillja Zotit një nuk ka nevojë Zoti për ndërmjetës. Mendoj që çdo gjë neve duhet lidhemi direkt me Zotin tonë. Kjo është Zoti për mua është ai unik, i shenjtë dhe nuk ka gjë që më ndërmjetëson për tek ai. Kur vjen kjo periudha Krishtlindje, viti i ri, fundi vitit, pra po themi, dhe njeriu bën një lloj pasqyre të asaj që mund të ketë ndodhur për gjatë vitit me veten. Ti si ta përkufizoje 2025-ën? 2025 ka qenë një vrull, ka qenë një nuk do ta përkufizoja dot me dy fjalë sepse më ka ndodhur aq shumë gjëra familjarisht në këtë vit sa më është dukur një jetë e tërë. Por Çfarë ka ndodhur këtë vit? po qoftë pjesa familjare, qoftë ndryshime artistike, qoftë një mori gjërash, të cilat mendoja që nuk i llogarisja sepse gjithmonë me atë idenë që i përballojmë. Kam kuptuar një gjë shumë të bukur që do doja t'ja u shpërndaja të gjithëve. Duhet dalë nga zona e komfortit. Duhet bërë gjëra të reja dhe duhet t'japësh vetes sfida që të kuptosh se çfarë force shihet për te gjithçka që është jashtë. Kjo më ka ndodhur si vjet. Si janë projektet tua muzikore në vazhdim? Se tani të pyes pak çfarë ke ndërmend të kesh në checklistën tënde të 2026-s, nuk po e hy sepse është një pyetje pak që ja kam bërë nga pak të gjithëve. Kështu që po e çoj tek projektet artistike. Si ke pritshmëritë për 2026? Mendoj që jam duke krijuar nuk thuhen, sepse nëse do i thoja planet edhe nuk do realizohen, për mua nuk e kam shumë qef këtë pjesë, sepse unë diçka që e them dua ta bëj, por nuk do i ndajem këngës sigurisht. Unë kam bërë një gabim shumë të madh që jam shkëputur, por nuk jam shkëputur për gjërat e mia, se kush do e lija këngën, se është obligim. Jam shkëputur me mendimin që do marr pjesë në këngë magjike, do më votojnë, si do më votojnë, pse s'do më votojnë. I ke futur vetes shumë mendime. Gabimi më i madh që kam bërë, sepse detyra ime është të bëj një këngë të bukur, Dhe ta shijosh atë. ta shijoj, Ta shijoj edhe publik. të votoj me largpamësi dhe me transparencë dhe me drejtësi për sa i përket këndvështrimit tim. Dhe kaq. Të lutem, këndo për vete, po dhe për ne. Se sigurisht, muzika e bukur shkon tek ata që e duan sido që t'jetë me apo pa një festival, këtë kemi të dëshmuar, apo jo, Sergio? Unë dhe Sergio kemi thënë do bëjmë i duet të dy. Unë pikën e zëris kam, po vdes për të Jo, kënduar. të dëgjova që pare, do kam të ngrimi, se mos është sekret tani. Jo, s'ka. Dhe ishte shumë e bukur që bëre. Përpiqem sepse duaj që t'jap mesazhe shumë pozitive këtu dhe e kam shumë të rëndësishme. Përderisa ke këtu do ta japësh. Do ta jap. Faleminderit shumë. Unë uroj të shpresoj që kjo 2026 të vijë shumë e bukur për ty. Tani çfarë do të bëjmë? Që në mënyrën që të ngrem ty prap tek piano, do t'i japim mundësinë shikuesve që të ndjekin këngën Mama. Sepse është me të vërtet kënga që ti, siç edhe e the, e ke shumë për zemër, edhe është një këngë që të ka shënjuar karrierën tënde, dhe do të shkojmë aty për të kënduar atë që ti ke përgatitur,
dhe për ta mbyllur në bukuri këtë takim me ty sot, duke të uruar nga zemra një vit sa më të bukur. E dashur të falenderoj, se ashtu siç ke dhe klasin që të karakterizon, ashtu ke edhe fjalën dhe bisedat të rrjedhit një pas njëshme dhe janë shumë motivuese për mua. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Mirë, do të ndjekim këngën Mama dhe do të pozicionohemi tek piano për të ndjekur këngën që ka përzitur për ne Blerina në fund të kësaj interviste. Unë e ti mama, së lëkur mama, ja këtu mama. Unë e ti mama, unë e ti gjithmon mama. Mos ki frik mama, ja këtu mama. Jo nuk është kesh ti lële, dhe ku jeta ka ullje, afër vetes më mbaje, të mos kisha lot. Dhe kur zemra të qante, dashuri ti falje, unike në detaje, s'ka si ti në bot. Je dritë e zemrës time, pa ty s'do ndriqoja, në çdo stuhi me ty në krah do mbijetoja, për një buzë qeshje tënde në çdo ditor jetoja, si ty nuk ka sa të dua ty mama. Unë e ti mama, unë e ti mama, së lëkur mama, ja këtu mama. Unë e ti mama, unë e ti gjithmon mama. Mos mi frik mama, ja këtu mama. Je dritë e zemrës time, pa ty s'do ndriqoja, në çdo stuhi me ty në krah do mbijetoja, për një buzë qeshje tënde në çdo ditor jetoja, si ty. Tu man kuqe, moj bel hall, ma bën me sy, ma bën me dorë. Tu man kuqe, moj bel hall, ma bën me sy, ma bën me dorë. Ma bën me sy, ma bën me dorë, të pre djali në obor. Ma bën me sy, ma bën me dorë, të pre djali në obor. Tek shtëpia me dorasa, din mojka, eshe se plasa, din moj, din se pra. Zonja dhe zotrinj, ishte Blerina Matraku, faleminderit, gëzuar Krishtlindjen. Derit e dashur, kënaqësi shumë e madhe që të kisha këtu. Dhe të falenderoj që më ke ftuar në këtë emision kaq të bukur dhe të uroj sukses në Shumë vazhdimsi. faleminderit. Më ke kënaqur dhe me këngën Mama. Shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën tjetër. Mos u largoni.